Foi pas probável at na tregu që 7 vjet nuk keni, nuk keni dit as kënd e keni bap se ka qenë në port. Apo na tregoni pak ma shumë që ka ndodhë mas për fundimet të grupit të punore dhe mas për gjithë shëvan të rrugës dhe specifikisht në bapë në një. Pas e kom lindur unë, 26-ën, një anë që 26-ën, dhe baba është vërgosur. Unë i pas i fëmijë, dhe dënohet 20 vjetë, politikisht. Dënohet një grup, 8 vjetë më duke të dënohen me vdekje, dhe një grup prej santarëve, nuk e di, ku baba bën pjesë, o kohar, atarë shumë i fort, atarë me shkollu, ko. Dhe dënohet 20 vjetë. Lëshohet, po më duket, mas 19 mujëve, si pas fjallëve tyne, e marrin procedurë të shpetë dhe që e një zalim, edhe 2 vjetat, e për mi, e që e një zalim pa gjëgjë. Dhe, kur marohet burgu i Prishtinës, moj men, kum një vetën mjaftë rritën, ka 4-5 vjetë, me midja një marrë dhe kum pa, bajshin tjegula me atë kutin, vjerën e në qaftë, mushën e pilatë, pa ashenësar, pa lef, pa asen, dhe e ndërtojshin burgun si burgosën. Dhe që komplet të marrë, ma shumë më rritë të dojnë, pëllush. Pëllush kallën, krejtë shpia t'ju kallën. Dhe atë jem shku, ma shumë këmë nejse, nona pa burë, ma respektor mi gja shumë, nanën, dhe pa babe, pa vla. Dhe shpijat krejt djegnin, ko njënjë pëllushi, ka pos shpijat, ka po oku, pasunik, shavën pëllushi, se ka boj luftën, pse s'ka pos, po ka dosht të kanë të gjithë borës, të kanë të gjithë lirin, të kanë të gjithë nderin, pse nuk u koni njeri varfër, se ka pos mi aftok, po i merën të gjitha. Dhe formire di, kur baba vjen, për qëto vjetë të mija, vëq njëheri më konë vizit si fëmi. Qyshi i ka ndodhë dhe mu, këj presori, këj fatoni, vjen pas 17 mujve, vjen Ferizaj në burg, dhe pyti grun, apo di djali me folë, e shti djali dore në të telet, dhe më prekë në fëtyrë, me gjoj e pëse s'pëm pyt mu, thot, po e pyt nanën, qasë i rathim ndodhë dhe muë. Po, babës mi dhatë një injekcion në kra. Nuk është në rëndësi ku që a japë, po du me etiketu njerëz i anës tonë, një injekcion me helmu. Dhe i bëhet një pjesë shumë e damë në kra, dhe i duhet, dhe bëhet shumë nervoz i malë, para shpijet i popishtanë, dhe i duhet një doktor, ka qenë një Manevski, thujnë Macedonë, dhe ja bën operacion, ja hek krejt pjesën e mishit dhe ja ndjerë zyrtarisht atë pjesë babës edhe pështan poqmen për jasaj dhimët. Gjdo herë ma asë një drejt s'ka pas drejt lidhës socialiste me votu, s'ka votu asë nana, s'kum votu asë unë masi nana e babës s'm kanë votu e. O shko shumë i pregaditun, po mendoj me shkollë, se atëherë munges shkollë atë njerëzit, dhe u konë shumë herë, gjdo herë pjesë marës, e pajtime u gjatë u, ndërmjetësime u, edhe pse ndështa një darësëm me ka që u knu një kongë patriotike, e kanë morë këto, a kjeti aty që u knu që ka u bonë, gjdo herë për maltretime u, kurës është në poshtë, asë në janë jetë. Dhe me marë tash, e rëthanat e tina, shumë herë më vrasin shpirt, në rrasje vesh një herë ku mujt me a këthy një fjallë, ndështa me të keqe, jo me të keqe, po atë që ka më ka thonë e ka ditë, gjitha herë që ka mund të ndohë njerit, atë që ka mund të ndohë mu. Për atë arsy tani shumë herë unë e kumë qune për pajtime, jëmë ka i ri, po su këtu na një tradit, se për 54 vjetë e mija, njëtën tem, 100 herë në Kovski, janë Kovdall, kur ullë pritë se kam. Se kom pritë kur ullë.
Gjdo herë edhe kur kanë ndjerë ishtë në të falë të Greqiftit, edhe me shoke me rratë, gjdo herë kanë organizu, kanë pritë, kanë ndjerë mu, edhe në pajtimet gjaqe dhe në të në gjanët, falë Zoti që e murë i madhe i këti populli, anë të në qeta një iniciativë, edhe e nali vrasat në Kosovë, edhe pse akto hale janë hala, po e ka bo një punë që s'kish mujt as lufta, as poqa me regullu atë qeshtje cila u regullu në pajtim gjaqe. Pas amenaj, pas luftrëv, mora atë iniciativë edhe unë, pse bona të shukri e gashi, bom 7 komuna, bom trajnime, kjo ko drejtoreshë ndërmjetësimit, kena një bu shumë në Amerikanë edhe na, dhe na fillu me pajtue. Gjdo gjonë që ka ke e keje që para lufte dhe gjatë lufte. Për atë arsy, janë qëto shumë gjona që po e thamë edhe njerë. Ndata s'mu i përqendrone shumë përshka që s'mu i stemë, që la është. Dhe herë për thomë që gjitha herë, familja mi ka ikë biseda, se ka ditë që në sëratu në kur. Në qatë sistemi ka me dhe fëmin. Muj të thomë që ka e di edhe që ka është. Gjitha gjonë që ka është të tepërt, vret në shpirt, kur e të diku që limo të thomonë. Përmend që edhe pse keni qenë të jetu në Prishtinë dhe keni punu, keni thonë një parmire i pa përshtatë shumë. Kur keni fillu mu marë me, po se përdoj, me illegalen? Edhe, më dhe nga të rëgjën nga një gjarje specifike, para se një futë në bërgjë dhe mas? Po, që unë po e thamë, unë jem shkunis dhe 2 vjeqë në shtrinë Jugoslavë. Vetëm pëse më shahët me dëshmi për menda njerësit, pëse më shahët në ona shqiptare, i bi thikë këtë bërë që ka dojnë, me thikë të pushkës i bi një shkallë. Dhe plus kur nuk mund të mdenojnë për shka që se jam, si jom kanë betu hala, para betimi s'ka pas lejsh me dënu. Dhe e bojmë krejtë shokë që kur lëshohë ma ditë prej ushtrije, të ma të blejmë plisat e bardhë, e vetëm mu ma qojnë vetëm në nxes, mos ta në trebinje plisin e bardhë, dhe më betohen që ti kur s'kemi po ditën tone, e prorët ushtara ka ditë qilqonën prej 22 vjeqarë. Po, atër jërën ka, atër aktivitetet të në ka shumë të randa. Se, unë po thamë, një rivë nuk të dinë me mëndu ma në ti për 7-8 vjetë të mënë sa, dhe nëzë dika ka babë, ku të nalë që me mëndu jo për vrasë, jo për gabim, jo për hajni, po kunder pushtetë slavë, kunder padrejtësia. Padrejtësine këna u rejtë gjithë, me këtë shpirtin, e ku mu rejtë gjithë dëherë kërë dashë në ledhe, pasi, mazi jëmë punësu, jëmë që se jëmë punësu, para se më shku në shtri në Jugoslave. Gjithëherë e ku më këndërshtu padrejtësin, gjithëherë i maltretu, gjithëherë i marë pytje, gjithëherë mu ka fi banesa, se 69-ën më ka do fabrika amortizatorëve banesin për shkak pregatitjes tem që këm pas, se atëherë organizatët kanë ndalë banesa, dhe sari më shku mu ka dashë ndërshtar me ndërruve, në 5 muja, në 6 muja, në cilindrin e dera që vinë shku mu ka në fi pa prezimë, në tem që vini sigurimi që të rohër. Dhe nuk e di qka duhet ma shumë që asë njëherë s'ka në votu, për asë njëri, kur, se baba si ka pas drejta të lidhës, që liste atëherë. Nona që i ka Shabanit nuk ka shkuar në votu për shkak babës, dhe unë për shkak babës e nonës asë një vot në shpirtin temë kërës jakum që Gjugoslavit. Aktivitetet tona nuk jo nalë kur, së mu ka nalë edhe fëmija kër i në ba. Së mu ka nalë as nga dajte, as nga na, por i në kodë aktivitetet pak më të ronda. Se s'kanë mujtë që të kush me një aktivitetet, s'ku mujtë as unë, kur i këm pas për para babet, familjen, vujtën e të shkumë, edhe mësafiri që nga ka arë në edhe, u dashtë me nga arë natë. Natën në me nga arë. Dhe bili një rast kërë qonë a prej burgut, u më thirin sa që janë policisë, të dhe tretën, edhe nuk shkojë.
Së du më shku. Në thirin tri herë, me marë me forcë. Kur shka i shtin dore në gjepë një komandiri stacionit, një shqiptarë, thëtë ku shqie ti, thëtë mësme arë, thëmë unë e kumë kryo temën që ka do në ti me mu. Më fletë shumë mirë, se harroj kurë. Thëtë ti për i për cjellë njerëzit, për vinë natën me të po, për i për cjellë në për misërë, arës, për i qenë në rrugë. Thëtë edhe për i për cjellë njerëzit, dhëtë ne dim krejtë kush për të vjenë dhe qësh për të vinë. Për të vinë tre forma njerëz. Një me të këqyrë qatë ka gjithë. Dy me të këqyrë që apë me ndonë t'i haqao. Dhe edhe treta, qështu ka kajtë nana shprejhet, qatë kanë bëne për burgje. Edhe këtu që i bëna gjithë të fjallë, gjithë herë kur është kam, mu ka doshtë që më aktivë. A përna të regoni pak për punën edhe për vojën e ljujtë të Novejtave, pa që kemi punu edhe në Peronikët, masë që kemi të avi bubër, po? Po. Pas taj që ka fanë bërë? Pas vujtjes burgut, këm nejtë 9 muaj pa punë. Dhe i këm pas 6 fëmijë. Jom punësu me konkurs. Së këm njofë kërkanin. Dhe i këm bëjt 6 muaj e gjysë punë. Pas 6 muaj e gjysë, një drejtari kuadra, shqiptar. Në dhe në shkrim karakteristik dhe i shkru në komitetit komunal drenasit, në riu thët e ka fitu mardhanjën e punës, e 6 mui fitohet mardhanjën e punës, thët në rrasë që së mërë një mosa, përgjëtsia umbetit juve. Dhe për dy orë bëhen, i dhonë një anët qaja vendimin me shku prish shpije, A i thot, jo, thot se nuk ja dija si t'keje që të t'ka me mojt familje, thot qëtë në me dhe mu. Për e morin tani 3 vetë, se atër ka pas një organizat prej 1.000 punëtorve, 20 vetë s'kanë punu kur gjajnë marrë me tashet thome, që ka pagu pushtet slavë, gabimet atëhershme. Dhe ma bynë dhe unë e shkoj të i kejesh të shpija, e kojnë kretë rejeti. Pse më lërgojnë për punë, e kojnë të gjithë. Jo më shku tani ku më betë për punë, më kanë përnu në skeneraj një organizatë s'ku më dartë më i bobarë më kërkujna, më kanë përnu në mje si përfasore në bardhë, në kombinatë, tash në kekë elektro, qëka është, keku. Dhe masi ku më fibu më punës, i kanë marë njerëzit në pytje kretë dhe i kënë gjeni shumë tronë me i burgosë, pse keni përnu. Dhe këmë kesh, këmë pari qekun ku jam, s'ka nevoj këta. Më kanë dënue për arme, më kanë dënue për fëmin që si këmë qurë në ushtrime ushtarake, më kanë dënue edhe 5 herë. Ka një muj, ka një muj e gjys, ka 25-6 dit, dhe që dhe 5 herë i dënue më sanena e. 4 vendet punës, pas sanena e më kanë përënue vendi 5, të është. Kërë më kanë përnu në vërëtorit kombinatit. Kombinatit kanë të përpora kevët. Dhe këmë përnu 18 vjetë, 60 vjetë e gjysi këmë bërë pushim dhënë shumë. Që më kanë nërguë, apet gjithë. Diri sa u bo organizimi ushtrishnim të artë Kosovës. Pas anene, jëmë kojë nërgu më nga puna. Dhe ka gjysë rogën më kanë nëhu. Ato, ju në konë vend punës kripën të horë, u hesë një vend. Dhe, kur u ba ushtia shtimtare Kosovës, ju më kyqë me nëre. Ditët e pare, më kyqë. Cila të vjetën të? Oshtë viti 98-a. Viti 98, kur ka fillu ushtia shtimtare Kosovës. Dhe, s'kum pas, ka me qunë Shqipëri me marë arme, si në zakonisht nësë kemë që i bënë, janë armatosë për Shqipërije. E këmë le armen e 1500 marka, unë edhe Ademnika në varë fritonë, Ademnika është drejtor Kosova siguran, në bili vlau, atër s'këm pas pare më ka ble, që është ushtari është ishtë njëmëtarët Kosovës edhe invalid, i mjekësis është se ditë të pila vlau, ma blen armen, dhe darë që tonë shokët, ushtarë. Në rast,
në Verbat, në shpi të Taf Rukicit, Tafa edhe Ajet Rukici, denumin kom politikisht shoki kom pas, dhe me një telefon satelitor të Femi Ladrovcit, Femi Ladrovcit është në zonë, të është vlau në ko ambasador Shqipëri Ramizin, e, Femi me telefon tina ka qenë minuti i telefonit satelitor 18 marka. Dhe mase 40 minuta, ku më raportu prej shpi Staf Rukicit, më ka lidhë drejt për drejt Ramizi me Bruxelles, ku më raportu ku me iron NATO-ja. Ku më raportu unë, jo që për thamune, po dëshmijën ko 20 vetë, mujti në më i ka dush, dhe jo mënu me pështu Feroniklin me krejt shpirtin, mas 7 se më dhejmë ke Feronikeli, se është në fabrikë shumë me renome, dhe pas një jave i bin Feronikelit 34 projektile NATO-ja i bin Feronikelit, s'ku mujtë një pështu absolutikisht. Mu ka dorë t'i raportoj, sa vejët janë vranë, ku egzistojnë në shtëri Jugoslave, që vetëm fshatin tem, prej 200 shpive, 14 punkte në kod policisë dhe të shtërisë. Fshatin Shkodrë, dhe Naseli, ishë Glasjet, ku janë 73 vranë. Kjo është ajo që mu ka dorë të kishtë në krejtë familjen, dhe të bojmë qatë luftë dhe qatë mundime. A për punën që e thash, asë një herë s'ku mujtë në stabilizu gjitha herë, ndështë të më ka dashtë, për vjetët e mija me pre tjegula, tulla, e me shqit me i majtë minë. Se baba për punë, i smutë, fëminë më ka dashtë me i majtë, e që shtëre. Pa që më të ditë në kemi bashkan gjitë, në shqipës, apo në të bani pak, për kohën e gjuftës, edhe për së pëzëri kërveç kemi dojnë bashkë me gjërë në një malë. Fshati si fshati, jo, unë të ashtë në bo pak ma shumë ushtarë, po unë e kësha me vëpëru, si të shapyt unë, të shako faktarë. I gjithë popu dhe shqiptarë u konë luftë, të gjithë janë veteran të luftët, për mund për vlazë. Jo me dalu të ashtë kështu, mu të më pëllqenë kështu, pse edhe nona që ka dhe buken, edhe ajo që i ka srehu fëmin, edhe njeriu që suda prej familjet vetë, edhe njeriu e ka ditë që po vratë edhe s'ka hjek dorë nga aja, se popullë shqiptarë ka shumë i vogël, dhe në bo shumë ështarë, po ma mirë u ka si në frontë të gjithë mi bo ështarë. Me i bo veteran të luftës, po flasë veteran. Se sistemi Jugoslavë ka shumë i keqë, po edhe një gru, në rrasë që ja ka dadi ku i dokpo, që ja ka ja i parë që Europa, e kanë qëkru që i kanë dihmu ushtëri. Shqiptarët tonë kanë punu për luftën. Prej akademiku dhe këtë jena në bujkën. Lufta ka fillu, të na, mas pari ka fillu e në Dikëshan. Vratë një familje, Gjemaj, 19. Mbrohen nga të gjitha antë, vinë, po ka qenë ne e pa pregadit në sa duhet, se lufta nuk shkohet, duhet më pregadit në shta 3 vjetë për me luftu një orë, ja 5 orë, jo me shkua që mendoj njerëzit. Dhe një të pome, në vrat një djallë në trafo stacion një Abdullanika, në fshatë, o shkoni të lovi shumë e modhe, kur kanë fillu helikopterët, edhe aeroplanët, edhe mjetët, ku më shku në fshatë tonin, ku më shku drejt për drejt me këqyrë që ka përbohat. Dhe i marrin dy djen, njët qerezit, njët boksit, dhe i marrin me vetit, njënit të shqit cigare, njënit të i thur një gardhë, dhe i bjën diko shanë i lidhin për një shtylle, policia aty dhe i pushkatojin, një shpi, na i këtyrën për dhejnë të na gjuhin të një prej atuit, na gjuhin shumë fort. Kthejmë të shpia tani mas një kohët, shumë të shkurëtër, fillon në prekaz. Në familjen Ademi Asharit, e cila Ademi Ashari me Homzën, edhe sindikatët e pamvarën, a kërë në kohë që në largu se Homza ka pënun fabrikë të municionit në Skënderaj, u kështë komercialist, Homza u konë aktivisti ma i fort për drejtat e punëtorëve dhe të shqiptarëve. Vlogja dhe me shartë Homza dhe Ademi.
Baba i tyne u koni mësus, a baba i jem, edhe baba i tyne. Po me doj edhe Hamza, edhe Ademi, i kanë dojt laush, gjec të laush, dojt i kanë një ven, baba është kushërim me ta shumë i afert. Edhe sëllmohet shumë her Ademi, nuk dërgjohet asë një her, nuk je këdor nga ajo, vratë familja Ademit në atë formë, ditën ditë. Me qitë profesorin, një më qonë atë e ditën ditë. Dhe këna pas traktorin, po tani ne kanë marrë, ne kanë djegë, ne kanë dëmtu. Dhe ne ka, mu ka dojtë me shku në prekazë. Dhe më kanë dojtë vetë ata prekazit, në goj filin e thëjmë prelovësit, tu miku shnica, dhe së më lonë me shku anesi, o kaj pa mundur, me hi njeri gjallë në prekazë ma, prej armatimi transra u ba. Se prekazi është shumë i qëdetëshëm. Nuk po thëmë që gjithë gjonë është mirë, po i ka një toka i bënë trimat. Edhe në tëllë të njëtën, me 13 maj, dita e ushtrisë Jugoslave, e policisë Jugoslave, u konë Tahir Meha ka luftu në prekazë. Tahir Meha. Tahir Mehen, djali mizës tem, e ka mek, e ka bine tyne, që kene mizë tina. Unë e më konë i Zalim Depjan, kërka, edhe Tahir Meha kërë ka luftu. Ato luftar tani, jenë bo radhët, po ashtë ne që, për ne Fatima i mirë, ka qenë, që e këna pas inxinjer diplomu më konë, ka kërinë në kratë cife, Mila Drufti, komandante këna pas. Dhe bili fort i dhënohet një rast, thot, pse e bleve armën në varfëri, kur unë të kësha bo, a e ka pas një shnajper, 17.000 marka Amerikane u ka, 12.6 ka pos një shnajper këtë fort. Dhe ma qënë një karikatar me 30 fishek si shpërblim. Të njëjtë në rast, një karikatar kërë shkru në gazeta që më ko pjesë mas, a di që u vra femija i fort, po unë shumë i smutë të junaza, se jim ka. Dhe edhe një karikatar me 30 fishek, ma qënë shpërblim tash sabit gjesi që është procedura. Se sabiti ata, gest, laushe, dojtë e babes, edhe Ademia Shari, dojtë ata edhe Hamza, laushe. Luftar që në bërë shumë të randa, familja ko shumë e vujtë, mjetët i kanë pas Jugoslavi shumë të forta, po shqiptarët, unë po e thama, dhe që u vra femija, me dëshmi po flasë, mu e ti dëshmi taj. 7 vjetë e na metë në pikë, na u ka vra shumë zeka, dhe i ka ra granata, asë një pjesë nuk e ka lojë, në konë vijë aerorë 150 metra, dhe ka në knu një kongë që se kësha një kur e këna marë, tuk li e dili pre rënhona, zhëj selmonë, bëzë bënona, edhe nuk në dëgjëj këse në gjallë, po na edhe loqë shumë i malë, balë shumë i malë, në kam me teshat në kanal, në vijë, mazari në ka prej cungau, se sa prej pjoma. Edhe gjysaj në dëmëtu, 7 vetë, nëjshën shëmë plagu, që të jena metë, zdi shumë atë ka me amaj. Kur ka qenë kënë ajnikon? Kënë ka qenë me 22-tin shtator, 1998-ën. Në zi ka qenë kënë? Në Shkobë, në Lanasirë. A këni në e këtë shpia, a këni në e? Gjithë, nuk i di vendet ku e në kohë. Po më në jo, kështu gjatë luftës, gjatë luftimeve, kur nuk keni luftu, a keni qenë shpe? Ja, shpia të ke pas që shërën, je konë malë. Po nuk kum leviz, se o koshëm interesant, dhe gjona e në shku shumë pa dije, se me i ecë për parat kanë zohë gjithë dhe rëplumë, se to ka e matë në prej gjithëzisë e tyne. Armit e tyne kanë gjuhë larkë, po ata kanë gjuhë kështu të jedrelë, rrëth tyne, gjithë e bunje në kom levizje, natën e ta s'kanë leviz, edhe pse në ko 14 punkte në fshatë e minë tyne, në këna flejë gjithë të herë natën, shpidjegën e që është e në mënu me gatu, me gjallë, edhe të një në dojnë me gjithë matë, gjithë në gjithë malë që të. Ka një herë veqenallë, kënejtë, s'ke ditë që ka të bo, se edhe shtonës me kanë vra, me kanë dëmtuë, i kanë kallë me drepë me krejtë, shtonës shkëshin të tasë, ato asë shtonës nuk rrishin vetën. Interesant në e këtyrshëm prej safrëmi, gjithë dë gjonë, a populata u bartë, mas shumë të ka hjekë populata.
se edhe në prezencën e ty në vra shumë njerës, si që vra baba jam, djemë të migjës edhe ata tonë, edhe i vra të shme ndaj e një fshat për 200 shpive, 78 vra, ma e nuk është loj, vrahën 40 vetë për një herë, po të na është një munges shumë e madhe që kër shlirohëm nuk i jem sa dhëhet, qysh dhëhet, për shkak se së potencuojnë kërkon, nuk kështë humbje në mojtë për vjetore për njerës që e ka kështua bëjut, po të është s'pjedi, unë s'pëj kuptaj njerësit. Qysh, ku keni qenë kë ka përfundu lufta? Ka përfundu lufta e më konë fshatë. Ka fillu lufta e më konë fshatë, ka përfundu lufta e më konë fshatë. Nuk jem kohës, dy herë jem konë që qavitë, një rast të këna posë shumë traumë, me një ilaz lëdruftin, edhe dy vetin këtë tjerë, jena me të thirët një bajnelli kredites, ju nërë dhe atë shumë në kanë gjuka, kalojmë në fushën të dibran të kredites, u ka dedikume një livad prej masë 30.000 hesa që kanë rrëpë prej qerezi, edhe aty, veç kur më kanë dheftyra, edhe to ka e lagë dojë zoti, livad i lagë, dhe ajo sharon shumë fellë, edhe kretë loqin edhe bi për mjës për to atë murë, ja nisi me kërë, thash, jo, thash, edhe kësi hoj pështova. Dej këna bo kretë, tja 7 metra ma shumë, ti 5.000 hese këna posë, një aton, një aton, një aton, edhe të që në pështu. Që ka ndodhe, që kemi marrë bashkë ka të fundu luftën, ta? Po, ja në kom për cilët, në ka, në këna posë rëndi lidhe, tonë, ja, u kom për cilëja, e cila, ka posë edhe radio kështu gjepit. Shumë interesant njeri ju, kërë dëjshëm me ba një dohan, fletore gjajshëm dikun, i zi shumë fletore. I bishin ato vijat ato, e tani prishim ato me maru një pështjel një dohan, që do kofte, kërë dëjshëm me ba dohan. Edhe bateriet e radio, si ru ishëm shumë mirë, ishti shumë nujt valin, zeshëm, i pregadit shumë, edhe ndëgjajshëm ratin përfundimit. I në konë rrjela gjithë. Unë e pëtëm, unë si unë me dëshmitarë, po t'i bëjmë dhash 50 vetë me emin, që unë ku më raportu me telefon të Femila Droftit, Pejver Bofti, ku me e ra natoja. Ferë një kënë s'ku mujtë mi pështu, për 7 ditë, 34 projektile i kanë ra. Unë i ku më raportu, se kanë ditë gjithdo herë, ku përshkojnë, qka përshkojnë. A ditën e fundit, pe i Kijeve, ku në njeku, policia Austria, djali motrës tem, 19 vjeqarë, fitim Gashi, i knuhet edhe konga, jo, mentor Gashi, i knuhet edhe konga, edhe, thot, nuk i lom pashku me i gju, edhe si pas komandantit, shok e kam, Hisni Shabanit, thot, e në verë, thot, 72 gëzhoja të automatiku që ka gju djali më ta, e kanë vrala dhe kanë gju në pusë, pusi 7 pasha, 9 pasha që kanë gju djali. Ditën e fundit, në kje me në 16 qershorë, duke. 16 qershorë. Që ka ndodhi pas luftës, kur të funda luta edhe për hasin të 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 një bojnë, që të shqiptarët partijat janë të reja. Shqiptarët partijat si dojnë, partijat në bo biznes. E gjithë populli o kanë partinë demokratike, lidhen demokratike, ku nuk ju në kanë, si në kanë të knaqën asme ato, për shkak veç më hjek prej lidhës socialiste dhe prej lidhës komuniste, njerëzit, ju në kyqë cila partit ishtë dalë, që ka dushtit kështë me ndu, na kështë me prenu ato që, po du, zdu me ko që tu, edhe pse kërësim ko komunist, kërësim s'ku më vëtu socialist, nuk du, vështë hjekët popullë, u hjekë popullata, po pas luftët tani kanë fillu, edhe luftët ishë kanë bërë fort tri forme, si që më të thanë ata të burgut, ishë kanë bërë do, na thojmë për shpirët e prizet zotit, ojta e fjallë popullore që përdojrët, do ishë kanë bërë me mlu gabimit familjes, do kishin pas bërë pas luftët, jo më kanë ushtarë me uzurpu, me bo plaqka, me bo gabime. Edhe njerëzit tri forma edhe lufta i që kanë ka, cilën unë se këna ditë bili, po këthejna një nësertë mrapa, po tash, jo, së është mrapa para, kërë në dalë në fushat, që më propozu për këshiltarë, në asamblejnë komunale,
Dhe kanë shku në Komaran, kanë fillu ata njerëz të kaluam me foqë që kanë me punu. Qa të të punojnë, dhe unë s'kisha ndëgju kur pa marrë pjesë në lidhje, veç këmë zonë me kjerë, ty unë s'po di thash këta që po thuaj, thash edhe unë jam me këta, po unë do të punoj me kresh shpirtin realisht, pa dallim partije ja feje për këtë popull. Dhe votohen a mas shumë të për atyron që ja thamë sinqertë. Jena pas lufte, kanë fillu ndimat në dhoja shumë. Një rast, kur është ndru ishte fjalla pas lufte në Prizren, një më konë delegat, me Shaban Shalen, Shaban Shala general i ka vdekur, i denun politikisht, edhe me shumë shok, u ka aty edhe haqim tha që në konkret, edhe kana zgjedh levizjen e kana shëndru në partit progresit. Levizja u shëndru në partit progresit, Bardhel Mahmuti u emnu, kryetari partit progresit. Tani një afat shumë qurëtër, është formu Partia Demokratike e Kosovës. Në kohën të hari Partia Demokratike e Kosovës, po flasë edhe njëherë, pa dalim partia, njëri pa njëri, ka mund që në partit dush tjetë slu në rralë shumë, dhe ju me mnu zyrtarisht edhe kryetari bashkisë, edhe kryetari partisi në ndegës. Atërë kanë fillu në dihmat dhe këfori kanadez në Wilson, vjen dhe atë shumë më respektohen në realitet temin dhe ilëshon thret zvicere në zyrtare dhe ilëshon 1 milion marka zvicera ilëshon për ndërtim 73 shpive në fshat temin kategorin e 5. Fshati i parë që bohët me një ndërtim një kategori. Me dërtit 4, që i 5 është i Diegun, 4 dhe i të parën. Dhe më ndihmojnë me krejt shpirtin e të njerëz, fillojnë shëqatët e dënume politikë në binë me kamionat tesha, dhe gruja e jam, e ndjerë, nuk i len në borë temi në tu, se shpijat kredikëne, po thëtë që një kuar vendi atje për me ado popullet. Dhe ata thujnë, në këtu e më dedikume për këtë person, ajo thëtë, mund të më vijek një pejo borë, se është i nëzomë, thot e hajnë nuk u zonë me lejën e tina, nuk u zonë të lomë se janë në borë pajtunë dhe janë me dobër popullin. Dhe u kohë i formu në komisioni, këmë pasë në milazim karacitë atyre, një djale kanë gjofë fërë popullin, më kanë dimu shumë, dhe aje kanë dojnë atë njërën, masë reale, kur nuk i ma vyta, s'këm ditë që ka orë, s'ka s'ka orë, se s'jëm ka nuk ku mujtë të mendoj, une mi po njerëzit në gjendje. Dikur jo ju më rinë në kjerë për joshtë, ju më bon pore, bon 3% që e bon pore, bon tëna, dhe që peshë s'kisha ka ju ndihmaj, të isha mërë në 1000 diqka, masi këta s'pu ju një mujnë me qëprazë prej kamioni a diqka. Ku një rast në Prishtinë, dënumë politikë një mledhje në kuvendë, që në tuaj në kanarë 1200 litra vaj, thëte, na i këtjërë shumë policinë ku janë, detyruhna, se jam shumë i vrashtë kër është pa drejtë, të shumë po për një fshat temin, kanarë në 70.000 litra vaj, të ashe jo për një shëqatë ka shtë modë, 1200 ka shtë të për ju, adik shtu shprejnë në atë njërën më të banale. Dhe ju ndimohet njerëzve me krejtë shpirtin, po ju më ka shumë ingarkun, përshka këse ju më marrë me ku foma shumë. Masi më kanë vra babën, babën më kanë gjuhë edhe në pusë. Në u ka dashtë me shku mi tërhije kënë nasë, këna mujtë mi varë rosë, e kanë marë, kanë gjuhë në pusë. Dhe mas 4-5 mujve i nërë dhe kanë zjerë këmë bavarrimin. Ka pa dhe marë me kufoma me delegacionet huja, me njerës. E ku në putë nështë ta ka hen zjerën prej istikamëll tona që kanë banë shavarin kufomat. E përbashta, e këmë këput ku fomen, kur e këmë ka për rripit, dy copë shumë kara, se ju në më që mund dheje për 5-6 muj, a krejt ku e në zorin matë male këmë pas, me përgadit për vjetuarit, më kanë një mu shumë kretarët e fshatra, edhe suita, më kanë arru shumë delegacionet, huja e njerës, ndim, 7 vjetë, i këmë majtë për vjetuarit, për 215 në formë, matë fort, dhe pas 7 vjetë, asiherë ma se ka mojtë kërkush. Se e mnuën e ta njerë që s'kanë vujtë kërgjallë, veç më pasë mnuën e...